Në atë kohë, të jesh në zënës e hoxës, mund të them me përgjegjësim më të madhe ishte privilegji më i madh. Për shkakun se ndryshe shiheshin nxënësit që mësonin në hifz të koqa. U bë kurban për Kuranin, sa që për 50 vjet pareshtur. U amësoj Kuranin nxënësve duke filluar nga mëngjezi deri në mbrëmje. Duke mos pushuar asnjë ditë gjatë javës, pos dy ditë gjatë vitit. Ditës së fitër dhe kurban bajramit. Energjia e hoxhës, dhëna e dhuntia Allahit që ja ka dhënë, ajo na ka shti neve me mësu e i ka nxjerr kaq hafiza. Jo se ka përdorë sistemi, se ta bëjmë një pyetje hipotetike. A ka kush që bën punën e hoxhës sot? S'ka. S'ka. Njoftim. Të premten më datë 8 janar 2021. Pas një pauze, do të rikthehemi me episodin e radhës nga seriali Hafëzët e Trojeve Shqiptare. Epizodi do të shfaqet nga ora 20 në Radio Televizionin Pendimi, si dhe në kanalin tonë në YouTube, Hafëzët e Trojeve Shqiptare.